e gash me thot, thot që në ditët në vijem dhët i njësa i kërgesen për shpërbërjet kuvendet, pra shpërbërjet kuvendet. Për neve, pra, është e qartë që ne e kemi ofruar këtë mundësi, Tani besoj që opozitës i bje që të bëjë një reflektim, të diskutoj, të dalë me një qëndrem edhe të uh, jetë ndoshta ndonjë një qëndrem nëse mund të ketë qëndrem unifikuës, uh, saj për këtë që së shkuaris në zgjede, mirë po ne i rimbra pasaj që kemi thënë. Pra, nuk ka arsuje për dërheqet e qeverisë, dhe me që ka shumë ka një sistem dhe gati shmëri prej opozitës që uh, të shkohet në zgjedhje, ne të gati shumë që ta shpërbëjmë kuvenin. Edhe pse edhe këtu e një farë hipokrizia, thënë të drejtën, sepse uh, ne kemi pështërsi të funksionimit, po jo në qeveri, kemi në kuvend. Po. Svita ti kemi në kuvend, duke kemi në qeveri. Po, pasë të një përqeni, po me dëndoqa. po, po kërkohet që të dërhiqet uh, Qeveria e të mos shpërbët kuvendi, pra është një farë uh, hipokrizi edhe në këtë aspekt. Po, vetë vendosja i ka 51%, uh, por uh, opozita ka qenë destruktive maksimalisht në kuvendin e Republikës e Kosovës. Po, që është përgjëtsi për, opozitës. Përgjëtsi e opozitës është që t'i dalë për zotë mandati që e kemi marë për përqytetarve të Republikës e Kosovës dhe ky mandat është që të miremi me punën e ligjeve, të monitorojmë ligje, të amandamentojmë ligje aty ku ka nevojë në mënyrë që ato ligje të përgjigjen kërkesave dhe rritjes mirëqenieve të të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Prandaj ju e dini se ky mandat ka shkuar edhe me dhunë fizike, ka pas përplasje, edhe ka pas gjithfarë lloj destruktiviteti nga ana e opozitës dhe kuvendi vërtet i ka pas disa sfida në funksionim. Ndërkohë që tash kërkohet që kuvendi mos shpërbëhet, po dërhiqet qeveria. Pra, asë një linjë logike nuk e, e prata akantë të kërkesë. Për një kur pikresh këti viktimizimet, kështë të në, në të pak në dy partitë të opozitare, pra pikresh për ti kur këti viktimizimet të uh, kryministrit të kutit? Unë nuk shë asë një loj viktimizimi, pra po flasim konkretisht, qeveria po funksionon, ministrit po funksionon, të gjitha di kasteret i kanë, uh, aspektet e tyre të punës e për detshme janë duke realizuar premdime tona qeverisës për shdo det kemi suksese në të gjitha dikasterot, aty ku ka më shumë fështërsi është ku vendi, Ata insistojnë që duhet të shkojmë në zgjedhje, që mundësia, cili viktimizim? A, a ka, ka do një dakurdim para prak uh, me ndo subjekt politik për formës e se të shkojmë në zgjedhje, të azem uh, Haradina i tha që uh, a okay, këj uh, vetëvendosja me pëdëgën sikur kur ka një, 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 një dakurdim uh, për formatin e...